Gjurmët janë ende të dukshme edhe pas disa ditësh. Lartësia nuk ishte problem, prandaj edhe për të depërtuar brenda objektit, nuk e kishin të vështirë. Disa persona të panjohur ditë më parë hynë me forcë në shkollën fillore të mesme të ulët, as dreni në pej, për të shkaktuar dëme. Ani pse kamerat ishin në gjithë objektin shkollor, ato nuk ishin funksionale. Mirë po, si u morë vesh që në shkollë dikush kishte hyrë, e tregon zëvendës drejtori i shkollës, Skënder Puka. Sa informatën e ka marrë ditën e martë, në mëngjes, rreth orës 6:45 minuta, nga punëtor teknik të shkollës, edhe ka marrë dikun para 7 e ka marrë në shkollë dhe e ka pasur që shkolla ka qenë e dëmtuar. Puka tutje bën të ditura edhe dëmet që shkaktuan keqbërësit. Kam thyrë, kam marrë një ark me disa monedha tinta, një sasi e vogël që ka qenë që kanë vjedhë në zonësave, pastaj disa faculeta, shkumësa, topa, edhe do topa, këto kanë qenë ato që i kanë marrë. Se rastet e tila janë të rola dhe dyshime se kush mund ta ketë shkaktuar këtë dëm, janë letë të kuptueshme. E thotë edhe drejtori në drejtorinë arsimit në Pej, Nasar Giga. Rastet e tila fatmirësisht i kemi të rola në Pej, janë shumë të rola. Një shkollë mërë ka ndodhë në shkollë në Gjimalkadë dhe aty ka ndodhë do përke, ka dhe që kanë marë nuk është me ndani lirë këtë me ditë se shfarë. Ndësa ja brengos fakti këtë rastin e fundit në Azdren, është se është demolumi, po natyra e demolimit e shkatrimit, që s'ka shkatrim më matë, po demolim, le me kuptu që kanë qenë moshtë njëmë. Rasti është konfirmuar edhe nga Prokuroria Themelore në Pej, derisa bën të ditur që ende nuk është ndaluar askush dhe se hetimet janë duke vazhduar.